Ashtu menon ti. Po jo menoj, po jam i bi. E ti, e më falë ti çfarë po mendon për mua? Ashtu menon ti i dashur. Ça çka është atë? Po a thash unë se kena e ndrove gjuhën e bëre të ballakostrës. E bëre të ballakostrës gjuhën. E ndroj gjuhën e bëre të ballakostrës. Jo, jo, po a dëgjon ti, a kupton ti çfarë e dëgjon veç veten? Unë po them që do shkojmë zgjedhje në qoftë se nuk zgjedhet presidentja. Çka ka thonë Mili është diçka që duhet trajtuar në këtë moment. A peshe ti që ai ngo veten, ai s'na ngo neve. Po mos merremi personale, mos ta bëjmë se se sot pret. Jo, po që si personale, ti po më kallzon mu çka analiza. Ti je opinionist, si si analist. Tani vetëm pak. Diçka analiza, Albatros, opinione. Albatros, Albatros edhe Milaim. Fol pak për frizurë temën. Fol pak për frizurë. Apo të vjedh vner edhe apo apo të pëlqen frizura ime. Vetëm pak. Për frizurë dëgjoj me më fol, për analizë ti erë ty nuk kena analizë. Kur? Nuk flitët Okej, hajde, hajde ndali mikrofonat. Po çata se ndali mikrofonat. Po ti regjia, ndali mikrofonat. Ndali mikrofonat. Ndali mikrofonat. Flasim pak. Mili, Mili edhe Albatros, vetëm pak, ata bëjmë. Vetëm pak, vetëm pak, dua vetëm një gjë. Prit. O bëjmë debat, o e mbyllim emisionin edhe edhe shkojmë shtëpi se se 50% ai fitoi, ai zotnia, ai zotnia i fitoi 50%. Po, po poenta kështu, le të ndalemi në le të ndalemi në atë që është esenciale. Përndryshe pas pak, thot nacionalizmi pas primitiv, edhe pret që unë mos mi reagu. Ku e per këtë nacionalizëm primitiv, unë e kam... O zotrim, tu të lutem a, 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 a Halili, Halili i tha. Po Halili u kry, Halili e ka përfundu më herët. Jo, jo, po jo, jo, unë për respektin, po, ama Jo, po si duke o Albatros nuk je duke respektuar njerëzit. Që që ardhë veç më hongër o burrë sonte. Po cila është poenta, a është poenta, a është poenta ta bëjmë këtë zhurmën apo çka? Po valla, pas kanë pagu. Tani thot Milaimi, Milaimi thot një gjë. Ta pas kanë dhënë tavolina i pore. Se tani hyra dhe i prisha, i prisha dhe kuadrën. Se Milaim, kur vjen puna për me marrë, për me bo, duhet të kesh pak kujdes. Po, vetëm pak se ne jemi mirë. Po. Do duhet me pas pak kujdes. Duhet me pas pak kujdes. Po, fal, unë kam respekt për ty, edhe kam respekt për faktin. Ani ani që kushërit e mi dhe njerëzit e mi, ty të kanë mbrojt kur ke qenë i ri. Po. Edhe ke kujdes. Po çka? Mos fol pa lidhje. Jo pa lidhje. Pa lidhje mos fol. Okej, ai ndal, ai ndal, ai ndal mikrofonin.